Vllai ma se mos më sillni atë që i kam, atë të kredisë, se mbushoj zemra, nuk bëhem mo për këto javë. Ma vetëm po merret Majlinda për qiranë. Në na bi Majlinda qiranë, na kaloi gjithë tangëlli këtu përpara. Ne, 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 ne. Ne të dy kështu. Ne nuk reagojmë. Jo, ne dalim, në atë moment ne dalim, hajde ulu. Ma ne... Do ullë se po të merrem me gjithë. Ne për nga dera Vodafonit. Pa po direkt, direkt. Sa të hyjmë. S'pat Nutella. Unë iki në banjo një, nuk dal, një 20 minuta. Shikë bodo. Jo, s'ka Nutella, jo. Jo. 20 minuta. Ata Nutella ty sot? Ç'është kjo dashuri e madhe të ato haka Nutella, edhe rja atje, atje. E, ec aty se ka armë. Ku që po marrë një Nutella, zoti i madh. Sa po e pash në pozicion të prirët, i thash, i ci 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 ka armë. I ci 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 ka armë. Më, më, me e në fund. Armë. Ashtu. Se duhet dhe ja në fund. Gjithmonë. Wow, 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 wow. Deri era pari mare. Ashtu, ma ashtu. Pikujna. Qesh? Pikujna. Pse se takove si takove Eglën? Ko pas sene shumë të mërshme njetë se friksu, po friksu në pihijëv në përshpejt. Duke, të ka ikur, të ka ik buzëqeshja, të ka ik ngjyra fytyrës. Po, valla, e di, ja nisa me kojt. Ja nisa me kojt, e di. Cheer up, little boy. Valla, ja nisa me kojt. A pove? Dhe të i parë të kesh me Rozonin. Të kojt jam. E di shumë mirë ti si ndjehesh nga brenda. Nga gjumi. Ma merr mendja. Ulu të keqen. Ulu. Ola me ty s'merrna se ti je jashtë për mu, kështu që... Po, po. Ha? Po shok, është të të biqeni, sa. Shko mera me domate, shtini na për këtu. Mos fal me mu.